Ministria e Jashtme Greke deklaroi se zgjidhja e çështjes së Kiprus mbetet një nga prioritetet më të mëdha kombëtare të vendit. Deklarata erdhi këtë tente pikërisht në ditën kur shënohet edhe 49 vjetori ndërhyrjes së Turqisë në Kipro. Në koordinim me Republikën e Kiprus, ne po punojmë sistematikisht për të krijuar kushtet që do të mundësojnë një zgjidhje të drejtë, qëndrueshme, funksionale dhe reciprokisht të pranueshme. Një zgjidhje që do të marrë parasysh statusin e Kiprus si shtet antar i Bashkimit Evropian dhe do ta çlirojë atë nga forcat pushtuese dhe sistemi anakronik i garancive dhe të drejtave pushtuese, tha Ministria Greke. Duke hedhur poshtë një herë mirë skenarin dy shtetësh, Greqia u ndal te ngjarjet e ndodhura gjysmë shekulli më parë, duke quajtur ndërhyrjen turke atje një pushtim të palishëm në kundërshtim me parime themelore të Kartës së Kombeve të Bashkuara. Ministria e Jashtme Greke nuk nguron të heqë edhe një paralele mes rastit të Kipros dhe pushtimit aktual të Ukrainës nga ana e Rusisë, teksa në deklaratë shpreh respektin dhe mirënjohjen për të gjithë ata që luftuan për mbrojtjen e Kipros.